potete. Haide, close. Mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma gjithëve. Këtë moment e kam ndëruar për gjatë gjithë fushatës. Çdo natë kur mbyllim fushatën, mendoja, a do vinim me të katërta bashkitë e qarkut këtu në Selin e Partisë Socialiste për të sjellë fitoren. Sigurisht, gjatë një fushate, ditët ndryshojnë. Ka ditë me optimizëm të madh, ka ditë kur ndjen sikur gjërat nuk po shkojnë ashtu siç duhet, por gjithmonë mendoja që Klosin, fëmijën delikat të qarkut Dibrës, ne nuk do t'a linim pas, dhe do t'a merrnim bashkë. Ishte një vendim i guximshëm, madje edhe pa u konsultuar mirë me Valbonën, vendimi kryesisë Partisë Socialiste dhe i kryetarit Edi Rama për të kandiduar Valbona Kolon, doktoreshën më të dashur dhe më të mirë të Klosit. Sigurisht, edhe në këtë rast, skeptikët nuk munguan. U kujtuan për disa histori të 2015-ës, kur Valbona krejte vetme, me 20 vajza dhe djem të rinj, vendosit kandidonte për ball Bedri Hoxhës. Një dinosaur politik i vendosur në Klos për t'i marrë frymën një krahine të jashtëzakonshme, i cili pasi kishte fituar 2 mandate deputeti, fitoi dhe 2 mandate bashkie duke e lënë bashkinë e Klosit më të prapambetur në qark. Dhe në atë kohë Valbona kandidon e mbështetur vetëm nga 3 ndë trejat dhe arrin një rezultat të jashtëzakonshëm, mbi 4.000 vota. Por sigurisht makineria e aso kohe me të gjithë mundësit e saj e bën që Valbona të humbi për mes manipulimeve. Kështu që patëm shumë skeptik, edhe vetë Valbona në filime, por unë isha e bindur që Valbona Kola ishte zgjidhja e duhur për Klosin. Valbona Kola ishte ajo çfarë Partia Socialiste do t'i ofroj komuniteteve në Shqipëri. Njerëz të punës, njerëz të ndershëm, njerëz që nuk janë larguar kur nga vendi lindja e tyre, njerëz që e duan qytetin e tyre, që duan njerëzit që i rrethojnë, njerëz që duan Shqipërinë. Dhe do bonin gjithçka për ta çuar përpara. Valbona i plotëson të gjitha këto kushte, kështu që krah për krahin kemi nisur një fushatë që për të thënë të drejtën, ka qenë një nga fushatat më të bukura të jetës time. Një fushatë e qetë, paqësore, një fushatë pa fanfara, vetëm me pipzat dhe lodrat e tupanat ton. Një fushatë një fushat ku kemi mbjell pem, kemi mbjell pem e kemi mbjell shpres, një fushat ku kemi folur dhe komunikuar me këdo, në çdo kodër, në çdo mal, në çdo fush, një fushat për të qarë hallet, një fushat për të dëgjuar qytetarët tanë, për çka kanë ata merak, dhe çfarë ne sugjerojmë, e çfarë zgjidhjesh, e çfarë planesh kemi për të ardhmen. Një fushat për të kuptuar se çfarë duan njerëzit, dhe një fushat jo për t'i ndarë socialistët dhe demokratët, se rrugët nuk shkojnë tek shtëpitë e socialistëve dhe ndalojnë aty ku janë demokratët, se në shkolla nuk shkojnë fëmijët e socialistëve, por shkojnë dhe ata të demokratëve, se kopshtet, se stadiumet, se gjithçka përdoret nga gjithë shqiptarët. Dhe kjo është qeveria e shqiptarëve dhe kjo është partia e shqiptarëve, jo vetëm Partia Socialiste. Dhe në Klos
më mirë se kudo, un kam ndier se si njerëzit kishin nevojë të mbështeteshin diku. Se si njerëzit vinin tek ne, na rroknin dorën dhe thonin: "Un kam 32 vite që jam demokrat." Por un dua të votoj për veten time, për familjen time, për fëmijët e mi. Në Klos e kam ndier më shumë se kur se si njerëzit e rrethuan Valbonën me dashuri, por dhe me shpresë, që ajo mund të jetë zgjidhja për të ardhmen, që ajo me mbështetjen e qeverisë shqiptare, me mbështetjen e Edi Ramës, do bëjë ndryshimin e madh në një nga vendet më të bukura të Shqipërisë, në Klos. Dhe ne me të vërtetë u shpërblyem. Valbona mbrëm kori një rezultat të jashtëzakonshëm. Me rreth 4500 vota dhe me një diferencë rreth 1000 vota nga kandidati i përhershëm i Klosit. Valbona dje kori ato që shpërndau gjatë fushatës: dashurin, mirëkuptimin dhe planet e saj për të ardhmen. Por Valbona ka marrë një përgjegjësi të madhe mbi supë, sepse Klosi është i vogël, e në një qytet të vogël, në një krainë të vogël, në një bashki të vogël, kur të gjithë në mënyrë plebishitare të mbështesin dhe i kanë syt nga ty për të ardhmen, atëherë përgjegjësia jote është e madhe. Kështu që unë do t'i lë fjalën Valbonës, e cila duhet i thotë sot të gjithë shqiptarëve, por sidomos qytetarëve të Klosit që e votuan, se si do t'i mbështesë dhe çfarë do bëjë ajo në të ardhmen. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit me zemër. Çdo banori të bashkisë Klos, duke filluar nga Xhipri, nga Gurra, Klosi dhe Suçi. Faleminderit gjithashtu çdo socialisti klosian dhe çdo demokrati që i dhan besën Partisë Socialiste dhe i garantuar fitore dhe thellë, duke treguar që vetëm me Partinë Socialiste ecet përpara dhe me Edi Ramën. Ne në Klos kemi shumë punë për të bërë për të ndryshuar Klosin. Dhe me këtë skuadër të mrekullueshme që kemi këtu, që rrugtuam drejt fitores, do të rrugtojmë edhe në 4 vitet e ardhme për të shënuar edhe zhvillimin e Klosit me shkronja të arta, duke u mbështetur te kryeministri i Shqipërisë, Zoti Edi Rama, dhe zëvendës kryeministja e Shqipërisë, zonja Belinda Balluku. Faleminderit të gjithëve. Unë gjerastin falenderoj të gjithë burrat dhe gratë, vajzat dhe djemët që kanë punuar me ne gjatë kësaj periude, që pa dyshim do t'jenë dhe ata që do t'i qëndrojnë në krah Valbonës, dhe dua të them dhe diçka. Nëse Valbona ka pasur një pik të dobët gjatë fushatës, ishte vetëm kur i afrohej mikrofoni. Po pas ka pasur hallin e rezultatit, se sot... Se sot ligjëroj si bilbil dhe nuk pati asnjë emocion, kështu që Valbona është gati për të marrë udhëheqjen e Klosit. Dhe tashmë, ashtu si që tha dhe Mirela më parë, ne nuk kemi mbaruar. Ne në këto momente po numrojmë për këshillat bashkiak, të cilët janë shumë të rëndësishëm për ne, dhe ne synojmë që Partia Socialiste të ketë shumicën në çdo këshill bashkiak, pasi kryetarët tanë duhet të jenë të veshur me mburojën e këshillit bashkiak, i cili do t'i japi mundësi për të aprovuar të gjitha programet dhe politikat që do të ketë në të ardhmen bashkia e Klosit. Faleminderit. Thank you.
Me qënë se e nisëm me matjan, se kështu i referohemi në tashmë, krajinave, në gjuhën tonë antike i lire, nga Klosi duhet i drejtohemi matit. Duhet i drejtohemi matit aty ku Partia Socialiste ka korur një fitore të jashtëzakonshme. Agron Malaj ka fituar me 8733 vota ose 65.91% dhe me diferencë 4216 vota. Në mat ka qenë totalisht një situatë tjetër. Në mat Agroni, Partia Socialiste i Qeveria Shqiptare prej kohësh, në këtë mandat prej 4 vitesh, kanë implementuar programet më të mira, kanë dhënë shëmbullin më të mirë se si mund të funksionoj pushteti lokal kur kemi menaxher të aftë, kur kemi menaxher të cilët njohin problematikat e komunitetit që drejtojnë dhe nuk kanë as turpe, as hall që të trokasin në dyert e qeverisë. Goni këtë e ka bërë më mirë se kushdo dhe për këtë e vlerëson dhe komuniteti. Pasi gjithçka është adresuar, pasi nganjëherë bën xheloz edhe bashkitë e tjera, jo vetëm qarku ton, duke thënë ç'është gjithë kjo vëmendje për matin. Por në ndërkohë mati e ka të merituar. Në qytetin e Burrelit, në qytetin e Burrelit, sot, nëse shkon në orët e pasdites, me të vërtet unë juftoj gjithve ta vizitoni, është një nga qytetet më të bukura, i mbushur me blinj, me një park të jashtëzakonshëm të ndërtuar në fillim të viteve 30, ku mund gjeni gjërat më të bukura për të bërë dhe qigoni ka punuar fort për t'i dhënë zë matit edhe Burrelit. Në ndërkohë, në matë, ndryshe nga Klosi, me gjithë problematikat e ti, ne kemi pasur edhe një parti të konsoliduar. Një parti e cila ka punuar kra për kra me Agronin dhe me mua për të arritur dhe për të korur këtë rezultat me të vërtet të jashtëzakonshëm, që ne deri diku me projekcionet tona edhe ishim përgatitur, por jo për këtë diferencë kaq të thellë dhe për këtë fitore kaq të madhe. Ashtu si Valbonës edhe Agronit, përgjësia i është shumë e madhe sot në bisupe. Pasi këto si jelë fitoria, sa me e thellë është fitoria, sa më shumë votat i mbledh, sa më shumë qytetarë ty të besojnë, ashtu me e madhe është përgjësia për çka duhet bësh nesër. Por Agronit nuk do t'i mungoj asë mbushtetja e qeverisë dhe asë zeli i madhë që a i ka për punën. Agron Malaj. Në matë, në fakt, të zgjedhje kanë qenë si asnjëherë tjetër, sepse janë thyer bastione 33 vjeçare, ku zona që kur s'ka fitu Partia Socialiste, sot i triumfojnë me numër votash goxhat mba, si Dërjani, si Komsia, si Frankthi, disa zona Bushkashi, pra njerës që kanë kuptuar që rrugë e dur është tecë vetëm për para, dhe unë du të përshëndes pollën e matit, ta përshëndes nga Ulza, nga Bazi, Komsia, Macukli, Dërjani, Lisi, Burreli, Rukajt, sepse me të vërtet sot dje bën një fitore spektakolare dhe të regun që janë përtes për para dhe vetëm për para. Faleminderit gjithëve. Shumë faleminderit Goni, shumë faleminderit Mati dhe lijani vendin Dibrës tashmë. Vjen festime mjeshtri dhe bulqiza. Ai, po thuj ky ishte uragan. Festa mjeshtri, festa ime, kështu e kam quajtur nga dita parë.
ndoshta ka qen akti më i guximshëm i karierës time politike, po jam shumë e lumtur që e kam ndërmarr dhe falenderoj. Dhe falenderoj kryetarin e bashki dhe falenderoj kryetarin e partisë Edi Ramën për të gjithë mbështetjen që më ka dhënë mua dhe festës që nga momenti i kandidimit edhe deri më sot. Si që shikoni, ndryshe nga dy grupet e tjera, është shoqëruar me më shumë zonja. Ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja pse kryetari i partisë, Edi Rama, vendosi që festa duhet kandidonte për Bulqizën. Kemi bërë një diskutim të gjatë në një moment të vështirë dhe në një kohë shumë të shkurtër, nëse Bulqiza do të pranonte një grua në drejtimin e saj. Nëse Bulqiza ishte gati për të ndryshuar mentalitetin dhe për të vendosur në krye të bashkisë një grua. Një shoqëri e mbajtur nga burrat, një zonë minerare, një zonë ku pavarësisht se unë them që aty mund ndërtohet një nga nuklat më interesante të turizmit dhe të bujqesisë në Shqipëri, sërisht, le themi që ka qenë e kufizuar në zgjedhjet e saj. Ditët e para të kandidimit të festa mjeshtrit nuk kanë qenë të thjeshta. Por sigurisht, duke pasur këtë mbështetje në jashtëzakonshme që ju shihni, se kur gratë bëhen bashkë, me të gjithë respektin e madh për ju shok, sepse dhe burrat e kanë mbështetur, por kur gratë bëhen bashkë, nuk ka forcë që i ndalon pasi janë një forcë e jashtëzakonshme. Festa dhe gratë e Bulqizës kanë bërë një fushat model. Një fushat e cila përcillte vetëm entuziazëm dhe çdo herë kur, siç u thashë në fillim të bisedës, ndjeja ndopak lodhje apo nganjëherë edhe në një moment pesimizmi, shkoja në Bulqizë, pasi festa dhe gratë e Bulqizës janë një prizë karikimi për energji pozitive. Sigurisht na është dashur t'i themi njëra tjetrës, po pa tjetër do fitojmë, apo jo? Sigurisht na është dashur shpesh herë që të tërishnim njëra tjetrën, këtu si shna shikonin në grup të gjitha gocat, nga Linda, Kelediana, të gjitha, dhe thonim që kjo është një betejë e fituar. Kjo është një betejë që ne duhet ta fitojmë, se duhet ta fitojmë jo për festën, por për Bulqizën. Jo për festën, por për Shqipërinë. Jo vetëm për festën, por për fëmijët, për gratë e burrat, për të moshuarit dhe për gjitha ta që kanë vendosur të qëndrojnë në Bulqizë, për gjitha ta që kanë vendosur të kthehen në Bulqizë dhe të ngrejnë bujtinat e tyre, apo të hapin fasonerit ku punsojnë gratë të tjera, për gjitha ta që kanë besuar tek Shqipëria dhe tek Bulqiza, kjo ishte arsyeja pse duhet fitonim. Dhe kemi fituar, me 8.364 vota, ose 60.27%, ose 2.850 vota diferencë nga kandidati tjetër. Kemi fituar dhe kemi numruar mbrëm me zemrën që na rrihte dhe me adrenalinën dhe çdo kuti kur mbyllej merrte të gjithë ovacionet e sallës dhe për thënë të drejtën, nuk pash as majt as djathtë në atë sallë. Pash burra e gra, njerëz që kanë nevojë për shpresë për të ardhmen dhe festa mjeshtri do t'ja japi sepse ka atë energjinë. Ka të energjin që nuk i shteron kur, ka një energji që
i duhet Partia Socialiste. Ka një energji që Partia Socialiste e kërkon në çdo kandidat, në çdo kryetar bashkie, në çdo deputet, në çdo person që e përfaqëson atë tek populli. Dhe Festa këtë e ka dhe do ta bëj. Sigurisht do të jetë rrugë vështirë. Sigurisht do të ketë pengesa përpara, sigurisht ka shumë punë atë bashki pavarësisht se shumë punë të mira janë bërë, por Festa me mbështetjen e madhe që ka marrë nga kudo, nga Zërçani në fush Bulqis, nga Gjorica në Shupenc, e nga Bulqiza qytet në Martanesh, Festa do t'a bëj me përulësi punën e saj dhe do t'ja dalë në banë sepse duhet t'ja dalë për gjithë bulqizatët. Festa Mjeshtri! Më lejoni të shprej falenderimet për çdo familje dhe banor të bashkisë Bulqiz, duke filluar që nga Trebishti, Ostreni, Gjorica, Shupenca, Zërçani, Fush Bulqiza, Martaneshi dhe Bulqiza. Bulqiza dje mori pjesë masivisht në votime dhe e tregoi që Bulqiza ecën vetëm përpara me Partinë Socialiste dhe Edi Rama. Dua të shpreh një falënderim të përzemërt për zëvendës kryeministrën, për të deleguarën politike të qartës, e cila më besoi. Më besoi, më mbështeti dhe më nxiti për të arritur një fitore historike që s'është parë ndonjëherë në Bulqiz. Faleminderit nga zemra, Delinda. Dua të siguroj çdo banor që më vot besuan mua, unë do të jem aty për të shërbyer gjithë banorve të bashkisë Bulqiz. Edhe njëherë faleminderit Bulqiza ime. Ashtu si Mati, ashtu si Klosi, edhe Bulqiza i duhet të kthehet në qytet, pasi ne vazhdojmë dhe numrojmë për këshillat bashkiak dhe numrojmë të bindur se Partia Socialiste do të ketë shumicën në to dhe kryetarët tanë, tashmë të zgjedhur të bashkive, do të kenë krahët dhe mbështetjen e fuqishme të këshilltarëve socialistë. Faleminderit. Hai, sa tje. E ti da tje. Vete
Kur vjen puna tek dibra ime, nuk e kontrollojmë dot këtë entuziazmin e tupanave, pipzave, etjere, etjere, se na është bërë zakon tani. Edhe kam frikë se unë me Raimin, kudo që do shkojmë, do marim gjithmonë tupanat me vete, edhe mbas fushata. Dibra, një nga qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, një nga bashkit më të rëndësishme të vendit, një nga sfida tona më të mëdha dhe betejë elektorale më komplekse. Prej kohësh në Dibër ka pasur ndryshimet e pasershme të kryetarëve të bashkisë, por prej 6 marsit të 2022-shit, Partia Socialiste solli si ofertë politike në Dibër Rahim Spahiun. Rahim Spahiu arriti që në 12 muaj t'i fitoi zemrën dibranëve, arriti që në 12 muaj të bënte për vete çdo qytetar dhe çuditërisht sot kudo që shkojmë dëgjojmë njerëz thonë Rahim është ndryshe nga tjerët. Rahim i hap dyert kudo. Rahimi ka bërë punë që nuk janë bërë në 30 vjetë dhe për thënë të drejtën të ki dëgjoj të gjitha këto më bëhet zemra malë, por nga ana tjetër them si ka mundësi shumë vetave i është dënë kjo mundësi dhe si ka mundësi që Rahimi ka arritur që t'i bëj dibranët që janë skeptik edhe për jufkat, a janë bo mira, po kesh, t'i bëj të gjithë për vete. Por ja që rezultati që ne arritëm në Dibër, pas një fushate të bukur, me mbjellje pemësh, pas një fushate pozitive, me takime kudo, nga një cep i Dibërës në tjetrën, nga Lura në Luzni, e nga Peshkopia deri në Fushcidën edhe kudo tjetër. Çfarë kemi bërë në këtë ditë? Kemi dëgjuar këdo. Jemi munduar të kuptojmë hallet dhe problemet e komunitetit, por në shumicën e rasteve, aty ku janë adresuar të gjitha problematikat, atëhere njerëzit duan që ne të kemi vesh për të dëgjuar e sy për të shikuar gjithçka që ata kanë në mendjen e tyre për të ardhmen. Dhe Rahimi e ka këtë durim. Dhe Rahimi është një person që me shetësi arrin që të dëgjoj të gjithë dhe arrin që të bëj gjithçka për t'i bërë njerëzit të ndihen të rëndësishëm dhe vendimarrës. Dhe vendimarrës në vendin e tyre. Kështu që tek sot numëronim, s'po i besonim as vetë syve, sepse projekcionet tona tregonin patjetër për një fitore të thellë në Dibër, por këtë herë ndryshe nga gjithë herët e tjera, kemi arritur një numër rekord prej 16.304 votash për kryetarin e ri të bashkisë, i cili është Rahim Spahiu. Kjo shifër i korespondon 67.54% të totalit të votave që kemi mbledhur, duke e bërë kështu Rahimin me përgjegjësi të pa diskutueshme. Duke e bërë Rahimin që akoma më shumë të punoj, akoma më shumë nga viti i kaluar. Diferenca e votave mes Rahimit dhe dy kandidatëve të opozitës është 9.735 vota. Dibra është një vend me potencialet të mëdha. Dibra është një vend që nëse do të jepen të gjitha mundësit ashtu si ne ja kemi dhënë si qeveria shqiptare ka punuar në këto vite duke nisur nga rruga e Arbrit dhe duke nisur në të gjitha politikat dhe paketat bujqësore që janë destinuar për atë zonë e duke vazhduar më pas me kopshet e shkollat, me fushat e sportit, me klasat sportive, me programet arsimore, me artet dhe zejet dhe të gjitha klasat jashtë shkollore, me të vërtet Dibra mund të lulëzoj. Se ka njerëz të mençur dhe ka njerëz të punës
të cilët e din shumë mirë se si vendi tyre mund të ngrihet, mjafton që të kenë një drejtues të Zotin dhe një mbështetje si qeveria shqiptare ka prej vitesh që ia jep Dibrës. Fjala për Ail Spahiu. Dibrës i ka dalë nomi për tërmet. Tërmet me vota në Dibër, tërmet me lodra këtu. Megjithse me vota... Megjithse me vota na e mori Dibrani tjetër a kipsulin kamës tërmeti këtë radhë. Unë falenderoj të gjithë Dibranët, kudo që t'jenë, për fjallën e tyre që e thanë me votë. Dhe për ne nuk ngele gjë tjetër që vota e këtyre Dibranëve të kthehet në punë. Dibra pret dhe meriton shumë nga ne. Dhe unë u premtoj tani, vetëm disa orë pasi është bërë numrimi i votave në Dibër, se të gjitha ato që janë thënë në qytet dhe në çdo fshat të Dibrës, premtimet të gjitha do të bëhen realitet nga unë me mbështetjen e qeverisë dhe të kryeministrit Edi Rama. Faleminderit gjithë. Faleminderit Rahim, mos u largo se do vinë edhe tre kolegët e tjerë që të përmbyllim qarkun. Hajde bon akteti. Këtu Dibra dhe këtu Matja. Ka qenë një rrugëtim i gjatë, ka qenë një rrugëtim i bukur, ka qenë një sfidë jashtëzakonshme, nuk ka nevojë, jemi mjaft. Ka qenë një sfidë e jashtëzakonshme. E gjitha kjo fushat për qarkun e Dibrës, një qark me potenciale të jashtëzakonshme, një qark me njerëz të cilët e duan Dibrën, e duan Matin dhe që do bënin gjithçka për kontribuar nëse mundësit do t'i jepeshin. Dhe ne jemi këtu qeveria shqiptare. Të gjithë kandidatët që tashmë janë kryetarët e bashkisë të zgjedhur. Jemi këtu. Për të bërë punën tonë me përulësi. Për të bërë detyrën tonë ashtu si që duhet. Për t'i dalë ballë çdo sfide pasi që të katërt janë votë besuar. Por mos harrojmë një fakt. Mos harrojmë një fakt për cilin unë jam krenare. Faktin që këtu, në qarkun e Dibrës, keni ta aplikuar barazin gjinore në perfekcionin më të madhë. Dy gra dhe dy burra për qarkun e Dibrës. Dy zonja shpije dhe dy kolona shpije për qarkun e Dibrës. Dhe... Me qënë se një evimi përpuntor, si Dibranët edhe si Matianët, nuk ngelet asë gjë tjetër, po t'i futemi punës me njëherë, pasit mbyllim numrimin e këshillave bashkjak që ne jemi të sigur që Partia Socialiste do t'i fitoj. Faleminderit gjithëve.